Periudha historike e viteve 30-40 njihet si fillimi i epokës së rilindjes kombëtare shqiptare, kohë kur Shqipëria arriti të shkëputej nga Perandoria Osmane dhe u konsolidua si shtet deri në shpallin e pavarësisë në 1912. Projektet e rilindjes kombëtare të shekullit të 19 përkuan edhe me nisjen e kohëve moderne, ku kërkohej domosdoshmërisht zhvillimi ekonomik, shoqëror, politik dhe kulturor i popujve. Epoka e rilindjes solli përparime për shoqërinë, e në radhë të parë për lëvrimin e gjuhës shqipe, edhe për 10 vjeçaret që rrodhën më pas, me një shkallë të lartë të zhvillimit të kombit. Prej 3 vjetësh, Shqipëria, Edi Rama, që kreson Partinë Socialiste dhe qeverinë, u angazhuan për një rilindje të dytë, të zhvillimit ekonomik, shoqëror, politik dhe kulturor. Projektet e rilindjes së shekullit të 21 përkojnë me kohën moderne, ku shteti shqiptar me institucione ende të dobta duhet të përpiqet të performojë sipas standardeve ndërkombëtare. Projekti i shumë kërkuar dhe sulmuar nga opozita dhe mbështetës të saj, i pagëzuar me emrin rilindja urbane, ka transformuar shumë qytete. Me qëllim rivitalizimin dhe decentralizimin e zhvillimit ekonomik në qytete të ndryshme në vend, prej të cilave po largohej në masë popullsia vendase, qeveria investoi në infrastrukturë, ndriçim dhe veshje godinash, duke vënë në punë burime lokale të krahut të punës dhe materialeve të përdorura. Deri sot numërohen 340 ndërhyrje me një kosto 300 milion euro për buxhetin e shtetit në 3 vjet. Përgjegjësia për shpenzimin e parave të dhëna për këto projekte i është dhënë Ministrisë së Zhvillimit Urban dhe Fondit të Zhvillimit të Rajoneve. Gjatë viteve të demokracisë, qytetet së bashku me qendrat e tyre u kthyen në vendet e lëna në mëshirë të fatit dhe banorët gjithnjë më shumë braktisën vendet e lindjes për të synuar emigracionin apo qytetet e mëdha. Në Lushnjë apo Divjak ka patur pak ose as pak kurioz për të vizituar qendrat me përjashtim të ndonjë ndalese për kafe a byrek gjatë udhëtimeve për në jug. Siç tregojnë fermerët, edhe prodhimet e tyre detyroheshin të nxjerrnin në rrugën nacionale për të shitur. Kamera Ora News ndoqi përgjatë një dite ministren e zhvillimit urban Eglantina Gjermeni, e cila monitoroi nga afër rezultatin e rilindjes urbane në këto dy qytete. Të 10 rrugët që u ndërtuan i dhanë kështu zhvillim tjetër, infrastrukturor të gjithë zonës informale. Dhe është si pjesë e lagjes së qytetit, apo si pjesë vërtet ka qenë, po si pjesë e harruar. Tashmë është komplet, ka ndryshuar komplet fizionomin. Thash që projekte tilla do t'i replikojmë edhe në bashkitë të tjera, se tre kemi realizuar gjithsej për urbanizimin, po në çdo vend që ndajmë lejet e legalizimit, gjithë qytetarët thonë që po rrugën, po kanalin, po gjithçka aty që lidhet me infrastrukturën. Kështu që
projektet e urbanizimit, them do t'jenë sfida tjetër e radhës, pas legalizimeve. Këtu ndodhemi në shëtitorin Kongresi Lushnjës, një investimi qeveris me një vlerë 127 milion lek. Ndërkohë, ky kryqëzim ndërturet edhe me rrugën Abbas Bej Lushnja, cila pati një investim prej 54 milion lekësh, ku u bë dhe rindërtimi pothuajse nga e para i shtëpisë së Kongresit Kombëtar të Lushnjës me një vlerë prej 20 milion lekësh, qeshi para bashkisë, siç quhet ndryshe, me një vlerë 134 milion lekë, rikonstruksionin e gjimnazit 18 tetori, urbanizimin e lagjes 18 tetori, ku parashikuan 10 rrugë dhe e gjithë kjo lagje mori një vlerë të munguar prej vitesh. Urbanizimi i lagjes së Romëve në Savër, ku përfituan 28 qytetarë, dhe urbanizimi në lagjen Loni Dhamo të egjiptianëve. Tu ka një qarkullim gjatë gjithë ditës, sepse janë të kufizuar edhe nga mjetet. Dhe më tepër rëndësi është kushtuar ambientit të gjelbër, trotuare dhe vende për qytetarët. Kur u bë revitalizimi i sheshit qendror, u ndërhy edhe në fasadat e objekteve që ndodhen përballë këtij sheshi, që do ta shohim edhe vetë. 23.8 km larg kryeqytetit ndodhet Divjaka, e cila së bashku me lagunën e Karavasas dhe parkun e Divjakës përbën një pasuri të çmuar që edhe fal deputetit aktiv dhe këmbngulës të Partisë Socialiste, Erjon Braçe, ka fituar vëmendje në media dhe në debatet kombëtare. Projektet e realizuara në këto 3 vite e ca kanë ndryshuar fytyrën bashkisë së Divjakës. Projekti i sheshit, do revitalizimi i sheshit të Divjakës, ku është dhe qendra e gjithë bashkisë, i cili ka përfunduar një vlerë prej 177 milion lekësh, investimi që është bërë në unazën e Tërbufit është një rrugë prej 30 kilometrash, e cila është bërë me dy lote. Lodhi i parë ka qenë prej 16 kilometra, e cila fillon nga Rotonto e Grabianit, vjen në Treura Stravec Gërmej dhe Treura Çerm, pra 16 kilometra me një financim prej 300 milion lekësh. Është një rrugë bujësore sepse don tregtojnë prodhimet e tyre dhe sot pjesa më e madhe e fermerëve nuk kanë nevojë që të çojnë produktet e tyre në treg, por vinë edhe makina do që a marrin direkt në parcelë. Poshtë kemi edhe rrugën tjetër që është financuar dhe pothuajse ka mbaruar, rruga në Gradisht deri në Spolat, e cila me financim prej 130 milion lekësh, 4 kilometra e gjatë. Rikonstruksionin e kopshtit në Divjak bashkë me terrenet sportive dhe rikonstruksionin e palestrës, e cila është pranë shkollës nëntëvjeçare të Divjakës, me një vlerë prej 45 milion lekësh. Vlera që i kthehet ekonomisë përmes investimeve infrastrukturore të kësaj zone për llogaritet në zhvillimin e sektorëve të tjerë, sikurse është turizmi. Drejtori i parkut të Divjakës, Ardian Koçi, thotë se kjo zonë ka parë një rritje të numrit të turistëve të huaj dhe vendas dhe prej tyre ka patur kërkesa për më shumë shërbime. Në qofse më para ne nuk ishim një qendër ku vizitorët, turistët të vinin edhe të merrin informacionin e parë. Sot do ta kemi atë qendër vizitorësh ku mund të do ketë edhe rolin e një muzeu për parkun kombëtar Divjaka Karavasta, po jep edhe një informacion për biodiversitetin e parkut, po edhe për vlerat kulturore dhe tradicionale të zonës. Synimi jonë është që turizmi ta shtrim gjatë gjithë vitit, duke futur edhe atë turizëm që quhet bird watching, që është vrojtimi i shpendëve dhe që shumë turistë huaj e kërkojnë. Vjet kemi patur rreth 1500 turistë që kanë kërkuar informacion në qendrën tonë dhe si vjet kemi patur deri në fund të nëndorit kemi patur 2500 turistë. Deri në fund vitit duhet të jenë 3000 turistë që kërkojnë informacion nga ne. Synimi ishte ngritja e qendrës së vizitorëve që po e realizojmë tashti. Dhe tjetra është edhe të arrim që parku të vetë financohet, dhe me thënë, të kemi mundësi gjenerimin e të ardhurave financiare në mënyrë që të mos jemi gjithmonë të varur nga buxheti i shtetit.
Alfred Dalipi, zëvendës ministër i zhvillimit urban, që e ka ndjekur nga afër rilindjen urbane, pohon se projektet kanë frenuar dyndjen e njerëzve drejt kryeqytetit, kanë gjeneruar ekonominë dhe vendet e punës në qytetet ku janë zbatuar, si dhe është rritur vlera imobilare në këto zona. Ka një lloj frenimi nga periferia për të dyndur rreth metropolit. Këto projekte kanë gjeneruar vende pune, kanë rritur humorin për të gjetur tek vendlindja mundësin që të kryosh biznes dhe tjetosh, po aqë mirë sa dhe në kryeqytet apo në qytetet e mdhaja, dhe ajo që do të theksoja, që në këtë program nuk janë nënshkaluar qytetet e vogla apo fshatrat, por të ruaj edhe atë pjesë të trashëgimisë të themi të arkitekturës dhe urbanistikës dhe të historisë që kanë pasur qytetet tona. Banorët me të cilët patëm mundësi të bisedojmë, mendojnë ndryshe nga zyrtarët e qeverisë. Ata që duhet të ishin përfituesit e drejtë për drejtë, mendojnë se investimet kanë marrë vlerën e dekorimeve të qyteteve. Grup moshat të ndryshme shprehen se ka shërbime të tjera më të rëndësishme që do duhet të kishi përparësi dhe se shumë para janë hedhur të. Të gjitha investimet që janë bërë kanë pasur një bashkëpunim shumë mirë të Bashkisë Kukës, se si kanë ndikuar të jeta e qytetarëve, ata janë qytetarë që e dinë më mirë se unë, po mendoj që nga ana estetike dhe nga ana e të përgjithshmes, pa tjetër që gjitha investimet janë të mirëpritur dhe janë të drejtë për drejtë, pasi ju e keni parë gjithë zonat e trotuarit, lokalet, pronat kanë filluar të ringjallen, dhe ne për këtë punë kemi qenë bashkëpunues. Kemi bërë dhe projekte të reja në vazhdim të sheshit Kuksit, si që është rruga që shkon për të ish turizmi ri, rehabilitimi i lagjes 3 me fondet e bashkisë, por që është paka shumë një projekt zinxhir i bashkohet po sheshit. Tu mu nuk duke të arsyshme këj lloj investimi, për arsyshme se populli ka nevojë për gjëra të tjera dhe jo për gur të marrë në Itali, se tillë gur i kemi në Shqipërinë, dhe kjo është investim, mu për vetë më është duke investim mafioz, për të xhiruar lekun e mafias nga Italia dhe nga Shqipëria. Po të ishte puna për popullin, ka pas punë tjera, kanë kanalizime, kanë pas rrugë, janë rrugë i bret, dhe ishte puna për marrë me sheshin, do sheshi ka qenë shumë mirë për momentin. Mu ma duk i pa vlerë. Ka probleme më akute që ka pas mundësi që mi kryin. Jo shesh, sheshi sa 2-3 vjetë ka që ka pas në vdu. Ka që një nevojshëm, po jo, dhe në këtë masë sa bën gjitho shpërzime, kemi nevoja ma të mëdhana për investime tjera. Duhet tjetë ma e mirë, po gjithë këj investim ma të menja që nuk ka qalë fortit dë mëzdoshim. Kemi probleme tjera ma të mëdhana që duhet të japit zidhje. 3 milion euro kishtë maj 3 vjetë poplin me buk më burë, të në të dek popli për buk e ju bëni investime rrasa agurë. Shkoni mbejt bleni rrasat në Itali, e kena rrasa bolne, në akret rrasa kena venin. Nevoja tjera ka pas për një muze, shtu se kena nevore në Skanderbeot, se ka as i muze, i ke i kohë në të në Tiran, atje të najt, dhe me bëj i muze të vogën. Planifikimi dhe orientimi se ku duhet të ndërhyrë me projektet e hartuara nga bashkit, vjen nga Komiteti i Zhvillimit të Rajoneve, ku si koordinatori të gjithë investimeve, kryeministri Rama ka ngarkuar zëvendësin e tij, Niko Peleshi. Ai që vendos, kush e koordinon, më thon këtë problem? Kryeministri është kryetari i komitetit. Ai që e koordinon është zëvendës kryeministri. Ne jemi monitorues dhe zbatues, do thon, të gjitha këtyre vendimarrjeve të komitetit, dhe ata që përfitojnë, që manaxhojnë fondet, janë njësit vendore. Nga Veriu në jug, në 3 vjetë, janë zbatuar 340 projekte të infrastrukturës vendore, duke angazhuar rreth 300 milion euro. Programi i infrastrukturës vendore, pra rilindja urbane, ka qenë dhe një aleat apo partner i rëndësishëm në suksesin dhe në implementimin e reformës territoriale. Ndarja e parave të qeverisë për projektet është bërë sipas përkatësisë politike të kryebashkiakëve, duke diskriminuar të djathtët. To ishin akuzat e ngritura nga disa drejtues të pushtetit vendor, dhe më pas në media rrodhën disa shifra se në 2014-ën 63 projekte ishin financuar për bashkitë e majta dhe 4 për të djathtët.
ndërsa në 2015-ën vetëm 3 projekte të rilindjes u fituan nga kryebashkiakët e djathtë dhe 24 nga të majtët. Përgjigje ndaj këtyre akuzave jep zëvendës ministri Dalipi, i cili këmbëngul se faktet janë kokforta. Mund të them që ka bashki të djathta që kanë marrë disa herë më shumë se sa bashkitë e majta. Bashkia e Kuksit ka marrë financimin që në vitin e parë. Bashkia e Tropojës është duke zbatuar tashmë projektin për bulevardin qendror. Bashkia e Përmetit ka marrë rreth 5 projekte. Shkodra ka marrë financime për 6 projektesh, por ka marrë mega projektin e këtij programi, 21 milion dollar për të ngritur impiantin më të madh që kemi sot të futbollit në Shqipëri, siç është stadiumi Loro Borriçi. Shkodra, që drejtohet nga një kryebashkiake djathtë sipas zëvendës ministrit, ka përfituar një serë projektesh infrastrukturore. Ndërsa qyteti i cili do të transformohet në 2017-ën do të jetë qyteti bregdetar i Vlorës. Së bashku edhe projektin e hyrës Shkodrës, pra xhabien që e kemi financuar tani rishtazi, rrugicat dhe lagjet e vjetra historike të Shkodrës, sheshin para katedrales, që realisht është një ndërhyrje kualifikuese cilësore, dhe disa ndërhyrje të tjera rishtazi që padyshim nuk do të rreshtin së financuari. Shkodra ka përfituar vetëm në këtë program rreth 35 milion euro në 3 vite. Vlora është kthyer në një kantier ndërtimi, ka mbi 11 projekte që janë duke u zbatuar në qytet, 11 projekte, pra kemi rrugë të rëndësishme të qytetit, që janë arterje që e lidhin këtë qoftë me autostradën, qoftë me rrugët kryesore, do në thënë të qytetit, qoftë me lungomaren. Kemi ndryrje në element historik, pra janë disa projekte të qëndësishme të cilat do të transformojnë në një kohë shumë të shkurtër. Rilindja urbane do të vazhdoj të rjetësoj qytete dhe qendret e tjera duke filluar nga ditët e para të janari 2017. Pritet që 31 bashki të cilat do të kenë planet e tyre të zhvillimit të aplikojnë tek Komiteti i Zhvillimit të Rajoneve, i cili do të përcaktoj projektet që do të zbatohen. Komiteti përcakton prioritetet, do të ketë vijimësi në ndërhyrje. Pra ne tani po kalojmë nga qendrat e qyteteve dhe të bashkive drejt periferive, që nga data 1 janar do të kenë planet e tyre zhvilluese. 1 janar 2017. Pra mbas 1 janarit këto 31 bashki që me financim të qeverisë shqiptare për 5 milion dollarë do të dinë ku, si dhe çfarë të ndërtojnë. Do të dinë, do të thonë, që ku do të bëhet një shkollë, ku do të bëhet një rrugë. Në fushën e planifikimit urban, prioritet për buxhetin e 2017-s do të vijojë të jetë mbështetja për pushtetin vendor, nëpërmjet planifikimit të 180 milion lekëve për hartimin e planeve të përgjithshme vendore në 10 bashki të reja. Po ashtu, do të ketë një zbatim të projekteve pilot në bashkitë Tiranë, Korçë, Belsh dhe Himar për rivitalizimin urban dhe rijetësimin e infrastrukturës në vlerën 25 milion lekë. Qendrat e transformuara janë dëshmi e një realiteti të ndryshuar, për të cilat koha do të vendos nëse do t'i japë të drejtë akuzave ose dyshuesve të përfitimit nga rilindja urbane apo gjallërimit të bizneseve dhe artizanatit që tërheq turist vendas e të huaj. Për momentin banorët po shijojnë rrugë të ndriçuara dhe fasada të kuruara. Përplasjet pro dhe kundër janë detaje të një kronike të stërzjatur politike.